Në 1, kuvendi kërkon nga qeveria uljen e përkohshme të aksizës. Qeveria duhet të aplikojë menjëherë ulje të aksizës nga 36 cent në litër në 20 cent në litër me afat të përkohshëm deri në stabilizimin e çmimeve në bursat ndërkombëtare. Në 2, kuvendi kërkon nga qeveria ulje të përkohshme të TVSH-s në karburante. Duke qenë se 18% e TVSH-s është ad valorem, do me thënë rritet bashkë me çmimin, qytetarët paguajnë më shumë taks se sa rritet çmimi. Qeveria duhet ulë përkohësisht TVSH-n për naftë nga 18% në 8% deri në stabilizimin e çmimeve. Dhe në 3, kuvendi kërkon nga qeveria subvencionim të çmimit të naftës për sektorët më të ndjeshëm. Qeveria urgjentisht të gjejë forma për të subvencionuar çmimin e naftës për bujqësit, bujqësinë, transportin publik dhe prodhuesit vendor.